Это грустно. Nga informacionet para prake që kam nga policia, mosha e disa njerëzve të mitë është... Që jasë njënë si që në shishë ujë ati. Shkollë, shkollë, shkollë. Dhe i ka nga që fejtë të të shkollë. Че я снялся, если что-то еще живу, я дым. Школа, школа, школа. Да и когда все это дым, школа. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.